Demokratët i janë drejtuar me një shkresë kryetarit të kuvendit duke i kërkuar miratimin në seancën e së njëjtës të përbërjes së Komisionit për Reformën Zgjedhore. Në letrën që mban firmën e kreut të grupit parlamentarve demokrat, Edi Paloka kërkohet që të nisë pavonesë puna për realizimin e reformës zgjedhore. Pas letrës së demokratëve, ka ardhur më njëherë përgjigjja kreut të kuvendit Ilir Meta, i cili shpreh bindjen se ky komision do të konstituohet në seancën më të parë të kuvendit, atë të datës 28 janar. Kryetari i kuvendit shprehet se reforma zgjedhore duhet trajtuar me seriozitet dhe në përputhje me frymën e rekomandimeve të OSBE Odir dhe të kryhet në kohën e duhur dhe transparencë të plotë. Ndërkaq demokratët kërkojnë që kjo reformë të sigurojë forcimin dhe konsolidimin e procesit zgjedhor dhe po ashtu ndërtimin e shkallës së besueshmërisë për zgjedhje të lira. Po ashtu opozita kërkon që përmes kësaj reforme të bëhet e mundur që zgjedhjet të jenë standardi bazi i zhvillimit të demokracisë, legitimitetit të qeverisjes dhe shtetit modern, duke respektuar plotësisht vullnetin e lirë të qytetarëve shqiptar. Demokratët kërkojnë një reformë që do të bazohet mbi rekomandimet e OSBE Odir, ndërsa shprehen se ishte mungesa vullnetit politik të kësaj maxhorance, e cila nuk adresoi në legjislacionin shqiptar rekomandimet e zgjedhjeve të 2013-s. Për demokratët, reforma zgjedhore duhet të jetë një proces transparent dhe gjithëpërfshirës. Ndërkaq, grupet parlamentare kanë përcaktuar emrat për anëtar të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore.